Përshëndetje nxënës. Unë jam Qymësia Ajdari, mësuesi e klasës 5, pranë shkollës 7 Marsi, fshati Qëllope, komuna e Bervenicës, Tetov. Sot, në lëndën e shoqërisë, në temë Republika e Maqedonisë së Veriut në botë, kemi njësin mësimori Republika e Maqedonisë së Veriut dhe integrimi evropian. Nxënësi do të njihet me Shtetet e Evropës dhe gjuhat që flitet në ato shtete. Histori e shteteve të Evropës dhe idenë për bashkim evropian, themelimin e Unionit Evropian, shkaqet e themelimit dhe rolin e tij. Ne do të njihemi me shtetet përbërëse të Unionit Evropian. Zonës të dashur, tu paranesh kemi hartën e Europës. Evropa është e përbërë, është njëri në ndër 7 kontinentet e botës, e cila ka në numër 51 shtete. Shteti jonë, Republika e Maqedonisë së Veriut, është shteti vogël dhe ndodhet dikund këtu në jug, pra në Perëndimin Ballkanik, në jug të Evropës. Të shofim, Evropa është njëri prej 7 kontinenteve të botës, si që tha, e përbëjnë 51 shtete. Shteti më i madh është Federata Ruse, kurse shteti më i vogël është Vatikani, shtet brenda qytetit të Romës. Pra, Federata Ruse është shteti më i madh dhe Vatikani është shtet këtu në Itali, në brendi të Romës. Tjetër, bëjmë pyetje në Evropë se çfarë gjuhësh flitet. Pra flitet gjuhë të ndryshme. Përveç asaj të arrim deri te gjuhët, ne duhet të përmendim disa shtete. Pra Portugalia, Spanja, Franca, Italia, Austria, Gjermania, Britania e Madhe, Norvegjia, Suedia, Finlanda, Polonia, Belorusia, Ukraina, Rumania, Bulgaria, Greqia, Shqipria, Serbia, Maqedonia e Veriut, Bosna, Kroacia, Slovenia, pra një pjesë e vogël e Turqisë që bën pjesa tjetër është në Azinë e vogël dhe një pjesë e madhe e Rusisë dhe disa shtete tjera që nuk i përmendëm. Pra më bëjmë pyetje, nga kjo që e mërtuam disa shtete, në Evropë, bëjmë pyetje se çfarë gjuhë flite. Pra në Evropë flite në gjuhë të ndryshme, për gjuhët më të njohura dhe më të përdorura janë gjuhë angleze, gjuhë gjermane, gjuhë franke, gjuhë spanjole, gjuhë italiane, por ka edhe gjuhë të tjera. Në shtetet e Evropës jetoj popuj të atyre shteteve, pra në atyre shteteve që e ka emërtohen, por jetoj edhe popuj të shteteve fqinje. Kështu, historikisht, disa herë ka pas tentime për bashkim të shteteve të Evropës. Mirë po, interesat e ndryshme mes popujve, luftrat e tjerë e kanë pamundësuar bashkimin e shteteve. Në vitin 1951, 6 vende nga Evropa, Gjermania, Franca, Holanda, Italia, Belgjika dhe Luksemburgu, formojnë Union Tregtar për prodhimin e thëngjivit dhe çelikut. Pra këto 6 shtete formojnë Unionin Tregtar për prodhimin e thëngjivit dhe çelikut. Bashkimi i këtyre 6 vendeve fillimisht u quaj Bashkimi Evropian. Pra, u quaj Bashkimi Evropian. Më vitin 1957, këta shtete në Romë nënshkrua një marrëveshje të quajtur Marrëveshja e Romës, pra. Tjetër, Bashkimi Evropian ngritet në Bashkësinë Evropiane Ekonomike me mundësi për pranim dhe të shteteve tjera. Pra me marrëveshjen e Romës, 1957, Bashkimi Evropian
ja shtetet që quajtur nga më para, ngritet, pra, imërtohet si bashkësi evropiane ekonomike në mundësi për prani dhe të shteteve tjera. Më vitin 1991, në Maastricht, Holland, pra në Holland, unë shkrua një marrëveshje e re dhe bashkësia evropiane ekonomike u riemëruar në Union Evropiane. Pra, më vitin 1991 në Maastricht, bashkësia evropiane ekonomike u riemëruar në Union Evropiane. Më vitin 1993 u themelua Union Evropiane. Pra të mbajmë në vitin 1993, Tanzanës së dashur u formua Unioni Evropian. Me themelimin në Unionit Evropian, u mundësua qarkullim i lirë i mallrave dhe shërbimeve. Tjetër, me marrëveshjen e Schengenit, u mundësua edhe qarkullimi i lirë i njerëzve. Pra, me themelimin edhe njerë Unionit Evropian, u mundësua qarkullimi i lirë i mallrave dhe shërbimeve. Gjithashtu, me marrëveshjen e Schengenit, u mundësua qarkullimi i lirë edhe njerëzve në pushtete sipas dëshirës. Idenë për bashkësim paqësor të shteteve evropiane e ka shfaqur poeti i madh francez Victor Hugo, i cili ka jetuar dhe vepruar në 100 vjet më parë, pra në shekullin kaluar. Pra, i pari i shfaqur idenë për bashkimin paqësor të shteteve evropiane përmes bashkëpunimit dhe barazisë së shteteve anëtare. Sot, në zonës të dashur, Unionin Evropian e përbën 27 shtete evropiane, mundësinë për zgjerim edhe me shtete tjera të reja. Shtetet anëtare, përveç atyre që e themeluan, janë edhe Bullgaria, Austria, Spanja, Portugalia, Rumania, Kroacia e të tjerë. Mirë po, sot, apo shkurtson, para dy javësh, nxënës, shteti jonë, Maqedonia e Veriut, fitoi të drejtën për bisedime për kandidat të ardhshëm të Unionit Evropian. Atë që kemi deshur prej përpar, nxënës, Maqedonia e Veriut, fitoi të drejtën për bisedime për kandidat të ardhshëm të Unionit Evropian. Me se unë njoftëm sot, qërë mësuan sot dhe në së dashur, pra, ne sot unë njoftëm me kontinentin pra, e Evropës dhe shtetet përbërse të saj. Gjithashtu unë njoftëm me historikun e formimit të Unionit Evropian të sotëm, pra hapat, fazat, të si është arritur deri te Unioni i sotëm. Bile u njoftën edhe me disa shtete të, përmendëm disa shtete të Unionit Evropian. Dhe së fundmi, ajo që është ma kryesore dhe ma njohur për ne dhe ma rëndësishme për ne, pra fitimin e vendit tonë për bisedime për kandidat të Unionit Evropian. Zanës të dashën, dhe të shtëpinje do të shkruani një list të shteteve antare të Unioni Evropian. Tham se ishin 27, ne përmendëm disa, por ju do të shkruani edhe të tjerat të starët e Unioni Evropian. Kaq për sot kishim, zanës të dashën, të përshëndes ditën e mirë.